Mjera ti moj varfëri, tha, mjera për disa gjera, se kush nuk ka dhe nuk di, tha, se kush ka i di tera. Në çdo kohë disa kanë patur, disa s'kanë patur. Edhe në monizëm, blloku një rronte me popullin? Blloku? Jo. Ha? Jo. Po pastaj? Ha? Me komitete, me tera, me tera, ha? Gjithmonë mendoni se ka pasur diferencime. Tani dhe në kohën e kapitalizmit vjetër, kush kishte para bënte shkollë jashtë shtetit. Edhe mësonin, bënin, vinin me kulturë, bënin, vinin në kurbet. Kurbeti sjell para, sjell dhe kulturë. Ka dy të mira. S'ka vetëm një, ka dy të mira. Ka kulturë edhe para. Bën para, bën diçka. Njeriu pa pronë nuk quhet njeri. E di ti? Njeriu pa dinjitet nuk quhet njeri. Po s'pate pronë, s'ke dinjitet, si, të shtyn tjetri të ditit me kem, bej atë, bej këte, bej këte, bej këte, sklav. Si, baba ynë o bukë dhen, tha të gjitha se shtu ben gjem, tha, o fati ynë e ku humbe, tha bota mjellë neve krunde. Ha? Të pëlqeu? Faleminderit nga zemra. Jam t'i jap dhe një tjetër.